راستنا وچن کوت سوسیالیسم کیشیم دیر آدن میشن چیومشن داشتن نه برم موسم پید ماساز بیت فکر کوی کویتای او با ما کسی کنه بیت ایشین گاتی یزد دیتا که ماشین راه بر چیومش از دوزد پرتوی نکین Shërbimet ndaj qytetarit në Shqipëri shënojnë një prej pikave më të dobta të shtetit në këto 25 vite. Shqiptarët ende nuk janë shkëputur nga radhët e gjata dhe mundi për të marrë shërbime, të cilat janë nga më të ndryshmet. Në një skedim të këtyre shërbimeve nga Ministria e Inovacionit, rezulton se janë 1700 shërbime në sportele pa standard, ku zbulohet se ka raste që vetëm për një shërbim duhen 17 dokumenta. Mendoni sa largë është epoka digjitale dhe se çfarë heqin njerëzit në radhët e gjata torturuese. Në verën e vitit që shkoi, qytetarë në qytete të ndryshme të vendit u përballën me një qasje torturuese në zyrat e pajisjes me dokumenta për pasaportë. Një situatë skandaloze shoqëroi sportelet e gjendjes civile dhe të policisë së shtetit në Vlorë, Shkodër, Korçë, Tiranë e tjerë. Ndiqni çfarë shërbimi marrin emigrantët shqiptar që kishin ardhur në vendin e tyre për pushime, por edhe për të pajisur me pasaportë. Kur për i fusim, pa e të përku sys me 16, a da s'ka da fut të dokumentas. Që, ku janë, një avë kina këtu, këtu, fëmija, shifën, nërë 3 mjesit, shtetë këtu, s'ke mundësi me në tërmbratu fëmijën. Kush me më jepë kushtet më këtu, asë një. Atër shqyush në gjërë sahëti, në bë pashaportët. Po me grimë fëmija, sa fëmija sa grima, nëse di se që janë kështetë kështëm këtë fejë. Po në marën fëmija, se mirë për nam, po kalujem që shtë. Shumë problem, kërjo dhe duhet tjetë personel ma shumë për me punu. Pa normalisht të merë virë, ose merë të gjonë mërë burë atët, po që aziz, po së drojnë të mëjtë dhe fëmijtë. Vim nga jashteti edhe të presim këtu kemi një javë, është turpi zotit. Me ashtë në gjesë, shko fëmija është 4 muajsh. Ja, për djali më shumë, 4 muajsh. Më vjen më të pip dokumenta në këtë vënd. Këtu nuk e gjendë të drejtën. Asnjëherë. Aplikon për çunin? Për të dy çunin. Kam qenë orën 6. Si më dragoj. Është shumë gjë e keqe të dalin letrat në porrugë dhe të ikin në përdyert të tjera të kërkojmë neve në përdyert të tjera letra. Ktu është një vend i fllisë këtu. Se s'ka asse këtu. A u dhe. Ik internetin, gjithë ku kanë internet vetëm këtu s'ka. Tjerë kanë ikë në plazh jendu lagur se ne jemi atu plas këtu në diell. Tën total me njerëzit. Ta është mosh ben. Nga ora 8:30. Të gjysëm nën. Ishte 3, ishte 4. 3 ore gjysë, 4 ore. Ju duket normale kjo situatë? Absolutisht si jo. Alaja në 2015 nuk ekzisto një makinë elektronike me numra. Me fëmijë vogël. Nuk keni ardhur nga jashtë? Po. Ju duket normale kjo lloj shkyllë shërbimi? Absolutisht nuk është normale, por nuk ndryshon absolutisht në gjë. Si një një parodhë, qëri, si një molin pashaporet, të një ha? Pse hynë atje? Se pakuin pare, 50 euro, 10 euro, 10 milek, 20 milek, e hynë men. Se diku shkoha njës njofë, diku shkoha shokët e vetë, diku shkoha njës vetë, hynë men. Në që si me ku kanë? Ka shumë mundësi si pakuin pare, 10 milek me mori pashaport. Na nuk i njofim se ku shkoha këta, një në blokohet pashaport. Qyshin 4 e gjys, 5 duhet marrë me zonë rrallën, të me shkroha emnin me mori pashaportet. Disave pu 10 bileta. Asë loj organizim. Asë do, shko si po vdesin njëzit në djesë, në 107 njëzit jam qua në shpia. Keni marrë numër? He? Kemi marrë numër, 94. Po të gjonë gjithë këtëri që të ndjek është numëri. Kur me nëjshë të vjerë radhe? E 90. Se këshu jetoj? Kam 3 ditë që me pashaportë. Për një pashaportë. Pagoj 180.000 lek. E kam 3 ditë që vim brapa. Shikon i veç apetur. 2015. E temi me shumë hidërim. Po është malkuar të vishë në vëndin tonë, në vjen turp. Por turpi në Shqipëri ka ko që shqitet në një sportel me bukon, dhe shumë pak e ndjen dhe skuqet prej ti. Sot pas vendimit të Ministrisë Shëndetësisë për të zëvëndësuar librezën e shëndetit me kartë shëndeti, filloj një radhe re për përfituesit e saj, që janë të gjithë qytetarët shqiptarë, të rinjë, fëmijë, të rritur, pensionistë, të punësuar dhe të papunë.
Për të pajisur me kartë shëndetit duhen dokumentat të ndryshme për kategori të ndryshme, për pensionistët, fëmijët, gratë shtatzëna, studentët, invalidët e tjerë. Kategoria aktiv. Regjistrim elektronik në sistem plan mjeku të familjes, fotokopje kartës e identitetit, fotokopje librez kontributesh e sigurimeve shëndetësore dhe shoqërore. Kategoria për të sëmurët kronik CA. Regjistrim elektronik në sistem pran mjeku të familjes, fotokopje kartës e identitetit, fotokopje diagnozës nga mjeku i familjes. Pensionist. Regjistrim elektronik në sistem pran mjeku të familjes, fotokopje kartës e identitetit, fotokopje libreze pensioni. Kategoria invalid. Regjistrim elektronik në sistem pran mjeku të familjes, fotokopje kartës e identitetit, fotokopje vendimit të kempit. Kategoria të papun. Regjistrim elektronik në sistem pran mjeku të familjes, fotokopje kartës e identitetit, fotokopje e kartelës së papunësisë nga zyrat e punës. Kategoria student 18 deri në 25 vjeç. Regjistrim elektronik në sistem pran mjeku të familjes, fotokopje kartës e identitetit, vërtetim nga shkolla. Mendoni sa sfilitse është dhe këtë do ta provojmë të gjithë, se të gjithëve na duhet karta e shëndetit. Të mbash radhë torturuese për disa dokumenta që duhen për këtë kartë. Në Tiranë, por dhe qytete të ndryshme të vendit, radhët për kartën e shëndetit janë tortura e radhës në Shqipërinë digjitale të politikanëve. Shifë shkruaj. Ka njerëz që se vinë me gjithë familjen, vinë komplet. Ne jemi për kartë shëndeti. Jo, herë parë. Ka marrë herë tjetër, kishë shumë mjesë, so, e pashtë arsyshme, që ka më pak. Se disha që ishte këshu, kam përshtypin që këto do nuk punën shpet, ose ka persona këtu që marrën për gjithë familjen, marrën rallë, marrën kartë për gjithë familjen. I kam të vleshme të gjitha dhe atë të pensionit kam ajtu kam marrë, kam prurëtu. Në të gjitha kërkesat që më kanë bërë, i kam e na mjeku e na pensionit ku marrë pensionit me plakën, të plakës e time i kam edhe libreza këtu me vete. Kemi 5 ditë u vdikim, në ratë fikt. Por adhe edhe qojnë në dore për mi dore, kush ka të njojtur, kush ka kështu, futet. Ata i s'kanë rinë ati për jashtë. Në tu një sporteli këtu pëhanë njëzit me një tjeti, kush fut, kush të futet i pari. Një futet me mik, një futet me shok, një futet kështu, është jo burë. Na kaj 3-4 herë, ne përna kalen muaj, pa marë kërdet e sëndetet, mas 3 muaj do të marë dhe herë. Një orë me kryenjeri, kjo s'mere të gjënë vërshë. Ka 5 saatin e kërimi. Kanë kërën kura 70 vjesë, 80 vjesë anë rrëzë, dhe lepër shë në më dhina dhina rrëzë. Edhe nuk mërë këmë në 5 orë. Mërë të gjënë vërë të punë. Nërko, jeni ti informum që a fati e shtyrë? Po është farin informimi, mërë për se informa kur gjënës. Kuj, një diku ja bojnë, një kuj s'ja bojnë. Te njohin ja bojnë, ja napin edhe në ndo. Me pare jenë të i bo. Të i mladhe ata dokumentat me pare, të i qitë i të me një fit, edhe në nalojnë ma fejt i ta. Tu, qish nade të u shtypë. Jemi hapë di sportela, hapë një. Vetëm një sportel dispozicion, për sanitarë. Vetëm i tu pasha, vetëm një sportel. Tërp të kenë, marre. Tërp e marre të kenë. Nuk batë kështu. Me si si ka marre, më gërët fikë, ka kapi gru për kraj. Tërp e marre të kenë. Shishëm gjakë sa atë jena që tu ka desim, të shetë thurë të tonë. Si mos merë kanë kur kur fjallë. Na duen shpirtit, së mund të kamarojnë. Që në presë në gjithë. Dhe gjithë të shimë, që zbën një sportelë. Po talen me po. Nërë dy gas kemë. Por ka një problem në këtë proces, radhët janë të grumbulluara në qendër të qarkut, pasi qytetet e vogla nuk e ofrojnë të shërbim. Mendoni që qytetar nga Malësia e Madhe, Dukagjini, Prekali duhet të shkojnë në Shkodër, apo zona më poshë në jug, si Mallakastra, e kështu me radhë. Cilë është zonë vjetë? Unë i vej Hoti 3. Dhe e sa të herë është shëbim? 3 herë që po vi. Dhe s'ka arrit me kërkurë? Ja. Cili është argumenti që u kanë këthy disa? Po që ke bon regu, më ka thonë. E doktorin unë dhe gjenë regu. Në këta të prisë në atorë, ma gjallë të vitë. Jo, që shto të kënë regu. Se doktorin unë, kanë më ka thonë i kënë regu. Dhe duket normalet që vazhdojt shërbet me një sportel? Masa në edhe djetër më vërës, si kuptojnë punë.
Jena të vjetër. Sa vjeqe je? 84. Prej sa ditë që vjen këto? Jo, sot së parit kam orë sot. Që në orë dhe pare i duke prit? Po, që ishë në adhe të. Dërko, a je informu që e shty a fati? Ne jam, e pa nuk kam liberisë ma. Urcu e jam për qërashe, jam tash një jaf duardë dhe nuk mund i kam zërë. Jam prej Livadeve. Rajoni në. Ske arrit me krypë? Jo, jo, e kam burin ty, që është me datën 5 pa iloqe. Grudëre. Prea ti e detyru martë? Po, po, të paktën të është 3-4 ditë. Nga komuna e Boshat Barbush. Duhet prea ti të vini? Po, po, e ti të është të jezë e vionë. Ja duhet kodi, ja duhet aja, ja duhet ka. Nërko, e dini sa zxat a fati i kartës? Dhe në hunë pëllit, po kështë është. E të e mujë, dojtë. Që me bërë të e mujë? Për qa, më arë e të e mujë në këto? Vim në fshati, temi njës të sëmurë, u duhet e marë sot, që të marë i lasjet nësë, duhet të respektojë të rala, jo të shtyën këtu në natë motrat, ka regullë. Se cila qendër shtetësore të nëziri katët e saj, ati ku banoj unë, hëtos për shumë, Rëshkovec, në Semat, Lemat, në qarë vetëm tu, që e duhet që qarë për fjej vetëm në një vendë tu. Por nëse ju keni gabuar vetëm në një dokument, ose kur ka gabuar një tjetër zyrë, a e dini se çfarë ju pret? Ndëshkimi vijon me një radhë të re. Edhe vjen 3 ditë, 4 ditë dhe nuk mbaron asnjë punë. Tani na nxorën që ka mbaruar boja. Edhe do presim. Jo, jo, një herë prishet sistemi, një herë tani boja, pastaj radhë të mërshme, nuk mbaron punë asnjë. Vin rrall, ja thot se ke i vull, se ke një dokument, të se mërë gjove shto. E morët kartën e ri? Jo, jo, në kam bërë gabim. Në kam këthyve, sa ta herë shu këthej? E herë, herë a parë. Sa keni pritur për të hyrë vetëm brë? Qyshën të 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 Tash dy jem qojnë me letra me tëna, shkajti të këto reshën logje, jo thë të ke regull, më qërë me internetin. Do para qitë në dokumentat të një, po unë nuk kam formularin, do vetë të marë formularin që ta edhe në kompjutur dhe pasaj do viktu. Për katerën e papunësis që mungën firma vula, do më thënë kjo është e çuditshme, edhe se që në qëfar qyteti jemi, se ku jemi, kam pletën të një rast si pasër, pa plasuar i 2016 s kë, vetëm dy data, vetëm një vull dhe nuk ja kanë pranuar, dhe më thënë, është për motrën time. Gjithashtu ka marrë dhe për vete, po për diçka për një çështje tjetër. Po them si lënd pa plasuar, nuk ja pranojnë këta të shëndetësisë. Dhe kështu vijon kjo përpjekje e shtrirë në kohë nerva dhe mund, për të pajisur me kartë shëndeti e cila mundëson shërbimin falas në qendra shëndetësore dhe deri tek spitalet. Ndërkohë që politika në parlament vion ballafaqimin e saj për gjetjen e autorit të kësaj torture të gjatë. Ku shkoni në bankë për të vepruar, për të kryer transaksione me kursin metuje, ju paraqisni vetëm kartën e identitetit. A kemi një kohë kur banka të jep një librez në hard copy, dhe ti duhet të jepsh atë librezën për të bërë veprimin. Sot nxjerr vetëm kartën e identitetit. Banka shkep rekordin të veta elektronike që i kanë sistem, dhe të përgjithë. Dakor? Një historit një jashme ne kemi pas me librezën shëndetësore, e cila u lëshu për para se të emetoheshin kartat e identifikimit personal, numrat personal që ne kemi sot. Dhe u lëshu në hard copy dhe pati një historit disa bizare, që çdo njëri që donte të merrte shërbime shëndeti, paraqiste librezën. Në momentin që u prezantu numri personal universal i identifikimit, duhet të gjitho kartat me një të një. Dakor? Sot po shohim që e gjitha kjo është konvertu. Nga hard copy do merret një kartë shëndeti digitale. Për çfarë? Për çfarë ka nevojë? Nëse unë vi ke sporteli dhe të them ja kush jam me ID kartën, ti shef nëse unë kam pagu kontributën apo jo. I shef në sistemin tatë. Për çfarë i zfilit një njerëzit me majtë radhë? Me ditë, me muaj, edhe favori më i madh do ta zgjasim deri në prill. Ky është vizioni juaj. Sepse çdo sistem që e ndërtuat me grant këtu, një grant atje, një atje, një atje, i palidhur totalisht me njëri tjetrin. Kështu që ajo karta identitetit që nuk ju funksiononte është shumë normale sepse asgjë s'ishte e lidhur. Është shumë e thjeshtë që karta identitetit funksionojë me kartën e shëndetit, duhet që sistemi gjendjes civile të jetë i lidhur me sistemin e ISSH-s, me sistemin e FSDKSH-s, me sistemin e tatimeve. Këtë kemi bërë ne zotri në 2 vjet. Dakor? Këtë kemi bërë. Kështu që
E kishit kartën e identitetit, mund ta kishit përdorur për 4 vjet, s'ka gjë, ja po e përdorim ne. E ndërsa politikanët nuk i lën rradh njëri tjetrit për t'u akuzuar dhe gjetur fajtorin, atje ku ofrohen shërbimet, rradhët kanë një tjetër emrin. Tortur, epokës digjitale mund të themi, të marrësh një kartë shëndeti kur je i papunë, duhet të marrësh më parë një vërtetim papunësie. Pensionistët e marrin përgjithmonë kartën, kurse të papunët do të duhet ta riciklojnë pak si shpesh, e përkthyer në kohë do të thotë që ata mbetën në rradh gjithkohën. Në vërtet që jemi si të papunë, por nuk kemi kohë të për trim rradhë. Dalim kërkojmë punë të paktën, kur s'na sigurojnë tjerët. Mirë, po këto rradhë të gjata na mërzisin. Po është shqetësuese kjo që kanë dhënë tash tekot e fundit. Vërtetim papunësie një muaj. Çdo muaj të shkosh atje, ku mund të gjej punë për një muaj? Nuk janë normale, po. Vërtetim papunësie çdo një muaj dhe çdo një muaj duhet marrësh kartën? Apo çdo 3 muaj kartën? Nëse merr për një muaj, vërtetim papunësie, ky do të shkoj për një muaj kartën. Ti prapë duhet të shkosh atje, prapë duhet të vish këtu. Papunësisë, edhe kur të vizitosh paktën desi mrat. Është para që i do ke zyre punës, mi se 92-ti të shkoj prapë. Po pse? Pse, shu thëmë, që të rinovoj këtë kartën, është në vetë. Vjen rinovon... A që një 3 muaj të shë jeshë bërë një muaj gjysë, se i bje kështë. Kartën që ke atje e parqit, s'ka punë, thote, e shtyrë në fatin pasë. Mun ka s'ka duar kjo të shi, unë nuk marrë e punë, kanë dy orë të. Kusht të ka s'ka duar? E kam shkele unë i qikë datën, sot po vi, dy dytë e kam shkele, edhe nuk më marrë e punë, edhe s'ka më për të marruar. Qiko si e bajtu? Në kërkoni vërtetim papunësie, të vlefshme për kartën e shëndetit. Pa, ja ku i kam të gjithë dokumentat, këtu është nami. Jemë tension, me diabet, me gjithë, jemë sun po qënojmë kam, vi këtu. Çfarë po mani rradh? Po mani rradh për grunë se ka 3 muaj, ka 3 vjet që rri pa punë, as i gjen rri punë, as lekë si jep, as punja. Vërtetim pa punësia? Po. Po. Mar kartën e shëndetit. E kam marr. Ke marr gjë jo në ditë. E kam shtu pra çdo 3 muaj dash. Në shtalojnë më hë. Kemë orarin në gjysë, do shkojmë 12 më. 20 dit kam pa ilaqe, nuk kam mor ilaqe që nga krala këtu. 20 dit fix kam, jam e smume me diabet që nuk kam, jam apëru me 3 herë. Vik të hiki, kam 20 dit fix. Pa si gjo fare, me diabet, pa me gjitha, pa ndima ekonomike na i kanë heqë, të gjithë gjonat na i kanë bo. Po të orës 10, kur do i fusë është i morë burë? Po, djali. Mamaja ime, ja, e ka sot. Data 28, në orën 10, dhe roja thot, në orën 10 do futën të gjithë, dhe kur kaloj orari, orës 10, thot, ka kalu orari dhe nuk do futë më. Dhe këtu futën pa radhë. Kemi 3 ditë që po vime dhe nuk i kombinojmë do të shifet, hapim zyra tjera, kemi fëmit vogël, ku t'i lejmë. A rje 3 ditë këtu? Duhet me ndalë në orën 2 të natës, në orën 1 të natës që të rrishë këtu të mashë rrëmë. Ne caktojnë oraret, se ne nuk i caktojmë, janë 11 dhe gjithë kjo fluks njerëzit. Rrim të hapim sytë të. Sot që flasim, qytetarët kartën e shëndetit mund të printojnë online. Sot, nuk ka nevoj fare të shkojnë të marrin. Jo, në të vërtet, duhet që informacione që në qëse është online është më mirë që në lecon punë gërgjatë, mos rrim në radha pa fund. Së fundi, debati që mbërtheu deputetët në kryesinë e kuvendit lidhej me një kredit të bankës botërore për shërbimet ndaj qytetarëve. Miliona e miliona euro janë dhënë dhe po jepen për këto shërbime. Dhe shqiptarët sërish shfrynë dhe vuajnë radhët e gjata dhe cilësinë e dobët të shërbimit. Kishte terma të shpërndara në dokument në relacion që kishte sjellë që thuaj do ndërtohen zyra, do rehabilitohen zyra, do paguhen, do të përdoret kredia për shpenzime operative dhe ju kërkuam në mënyrë specifike që të na sillni një listë të gjitha shpenzimeve për asistencë teknike, për shpenzime operative dhe pjesën tjetër që do të shkonte për pjesën e reinxhinierimit të rrjetit, mesa kuptuam nga ajo që na shpjegoi zonja. Ndërkohë që sot ka ardhur vetëm informacioni që ne kemi kërkuar nga Ministria e Financave dhe nga ju ka ardhur asgjë e tillë. Pjesën më të madhe e zë indikatori që ka të bëjë me digitalizimin, që është 6.3 milion euro, më pas vjen thjeshtimi i procedurave, që është 5.4 milion euro,
kemi përmirësimin e sporteleve dhe ndërtimin e zyrave të përqendruara për 3.3 milion euro, kemi numrin e shërbimeve në platforma të shumë fishta për 3.3 milion euro, që përkthyer ndryshe do të thotë dhënia e shërbimeve informative online me call center dhe në sportel, sepse përsëri nga survej që kemi bërë na del që rreth 30% e qytetarëve tanë sot shkojnë në sportel vetëm për të marrë informacion, gjë që është dramatike në kuptimin e efikasitetit ekonomik. Nuk bën asnjë sens që njerëzit të zhvendosen, të harxojnë energji, të harxojnë kohën e administratës publike në sportel vetëm dhe thjesht për të marrë informacion, sepse sot nuk kanë kanale të mjaftueshme për të marrë informacion. Pra, indikatori 4 shërben që ata të mos zhvendosen, të mos shqetësohen, të marrin informacionin me telefon ose online sa herë që të kenë nevojë. Dhe pjesa e fundit është pjesa e dokumentit politikave dhe vëzhgimin bazë të situatës, që është pjesa prej 4.5 milion euro, është pjesa që jepet që në fillim në mënyrë që investimet të fillojnë dhe më pas të vazhdojnë disbursimin tyre. Janë bërë sisteme her pas here nga të gjithë donatorët, por tani vini ju me një mega projekt 72 milion euro. 72 milion fali dollar. 72 milion dollar është ky projekt. Po, është tabela këtu, është tabela e bankës botërore. Nga cila 32 do t'i merrni kredi. Prandaj edhe një herë, dua të më konfirmoni. 2 milion dollar pagesë për përgatitjen e projektit. 5 milion dollar për asistencë teknike dhe dua të më sqaroni sa është pjesa e asistencës teknike ose e shpenzimeve jo materiale në komponentet e tjerë të projektit. Fondet që disbursohen nëpërmjet asaj që quhet asistencë teknike përfshi përgatitjen e projektit, që është një komponente e vazhdueshme për çdo projekt të kësaj madhësie, janë 15% për pjesën e Ose me dollar, siç janë në projekt. Unë kam një përqindje, zonja ministre, 5 plus 10 për 20 e 6. Ose 3. E dim që je shumë i mirë matematik, tani të lutem. Kam mundsi ajo të dëgjoj, mbaroj. Mbarove ti, e mori fjalën tani, të mbaroj ajo 5 milion, 5 milion, edhe një herë tjetër, këtu orua e etikën. Ose të vjen surrati siç e meriton. Po ta them edhe një herë tjetër. Ore edhe një herë tjetër, ta them orua etikën, o të vjen surrati siç e meriton. Kaq po të them. Dëgjuar që do thoja 15.13% saktësisht për pjesën 5 milionësh, pra që përmendi ju, të asistencës teknike, dhe 6.48% paradhënia e gjitha bashkë për 21.61%. Këtë projekt edhe asistenca teknike, cila është komponent i vazhdueshëm i të gjithë këtyre projekteve, është më e ulët se sa në projektet që firmosnit ju që jeni në këtë anë të tavolinës. Edhe kaj shumë para nuk do të mund t'i kthejnë sportelet shqiptare si ato të vendeve të bashkimit Europian, ose nuk do mund t'i largojnë qytetarët shqiptarë prej tyre, duke sjell një epokë digjitale. Në këtë vend ka ndodhur shumë çudira dhe është e vështirë të besosh se edhe këto 10 milion euro do të mund t'i shpëtojnë shqiptarët e sfilitur ndër vite, nga radhët e gjata dhe sportelet me hijen e komunizmit, ku, për të mbushur barkun me bukë, fillimisht duhet të mbaje një radhë tepër të gjatë. Shumërja, o për zotin, vdiqëm, po vdiqëm për zotin, po qa përfitova ne vdiqëm? Rilitja nuk ka këtu, rilitja ka vdekur tu, ka vdekur.